shkruan Ylli Pata. Më 24 shtator zhvillohen zgjedhjet e reja vendore të Kukësit vetëm për kryetarin e bashkisë, duke ju referuar shifrave të 14 majt, ku kanë votuar rreth 22.000 zgjedhës. Kukësi është gati sa trefishi i Marës, ku kanë votuar afro 7.000 veta gjithsej. Gjasat janë që nuk do të ketë atë zhurmë që po ndjek i Mara, që ka përfshirë jo vetëm peshat e rënda nga Athina, por edhe kryepeshkopin Janullatos, i cili ka vizituar Fredi Beleri në Burg, për pesha politike e bashkisë së Kukësit. Nuk është e vogël. Numri votuesve në këtë territor janë të rëndësishëm, pasi aty dalin 2 nga 3 deputetët e qarkut në zgjedhjet parlamentare, plus rëndësisë politike që ka një zgjedhje kryebashkiaku, sidomos në një zonë me peshën e vet gjeopolitike në hartën e përgjithshme elektorale në vend. Me rastin gjithësi, Partia Socialiste natyrisht do të ketë koston e saj, në këtë rast është mëse e merituar si pasojë atij gjesti të rëndë në sy të publikut, e nisur nga kjo. Por edhe nga fakti se Kukësi është një bastion i hershëm i opozitës, gjasat për një ndërrim ngjyre më 24 shtator janë mjaft të dukshme, e në këtë kontekst, testi politik i vallës vjeshtore të Kukësit është më shumë një sprovë e sjelljes politike të opozitës aktuale, e cila ndarjen vijon ta ketë aq të thellë sa para 14 majit. Partia Demokratike e Lulzim Bashës, duket se do të hyjë në garën e 24 shtatorit, ndërsa mungoi më 14 maj. Si hapje të kësaj loje, PD ka përcjell një deklaratë të degës së Kukësit, e cila konfirmon pjesëmarrje në garë, por që bën thirrje për gjetur një kandidat të Përbashkët të gjithë opozitës. Në shkodimin e saj politik, edhe pse nuk thuhet literalisht, është e qartë se nuk flitet për të pranuar kandidatin e foltorës së 14 majit, Admir Sinamati, i cili mori 2000 vota më pak se Safet Gjitsi, ndërsa si këshill bashkiak, kandidimi i foltorës së Bashku me aleatët e vegjël të së djathtës e lan PD-n vetëm me një antar këshilli. Gjasat janë qartë se PD kërkon të hyjë në garë me një kandidat të sajin, e thirrja bën pjesë për negociata, jo një pranim të foltorës siç ndodhi para 14 majit, kur me insistimin e Gazmend Bardhit dhe Jurita Tabakut, PD nuk paraqiti kandidat në shumicën e bashkive të vendit. Tabaku e ka mbështetur më njëherë këtë deklaratë duke tentuar që ta krahasojë me aksionin e saj politik të para 14 majit. Edhe ai nuk kishte asnjë ngjashmëri me këtë deklaratë të PD-s Kukës, pasi edhe në fushatën e 14 majit, PD ka bërë thirrje foltores për arritjen e kandidaturave të përbashkëta, jo vetëm me qëndrime të degëve, por edhe deklaratë zyrtare të kryetarit të tërshëm të komanduar të PD-s, Enkelej Dalibeaj, i cili kërkoi që të nisë një proces unifikimi. Por siç dihet, Berisha Mehmetën që ngritën Bashk Fitojmë, vijuan pa konsultime dhe regjistruan në zgjedhje kandidatët e primareve, kjo deklaratë e PD-s Kukës, duke qartë se është një lëvizje taktike e Partisë së Bashës për të pritur përgjigjen e kraut tjetër të opozitës, pra subjektit Bashk Fitojmë. Sali Berisha ka eshtur, por ka folur Ilir Meta, i cili ka bërë qartë se do të mbështesë kandidatin e foltores. Thënë shkoqur, kësaj radhe do të ketë garë ndërmjet PD-s dhe Bashkimit Përfitore, garë e cila ndoshta për herë të parë në një situatë ndryshme nga 6 marsi i Shkodrës, përballja do të jetë politikisht korrekte. Është e natyrshme që dalja përballë njëri tjetrit e kandidatëve të opozitës favorizon PS-n, por më mirë se sa një shtirje uniteti fals dhe lojra në rrogos të palëve për të fituar terren, zhvillimi më normal është një matje forcash politike. Sa vlen realisht lëkura e dy palëve përballë votuesve të opozitës, e kjo garë, e zhvilluar si një test i parë në një terren të favorshëm të opozitës si Kukësi, është në një farë mënyre shansi më i mirë për arqipelagun politik antiqeverisë së sotme. E pikërisht, gara përpara votuesve do tentoj të jap një sinjal gjithnjë më të qartë se si do të konfigurohet opozita e djathtë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ndaj më shumë se sa një test për qeverinë e mazhorancën. Kukësi është një mundësi për të hyrë opozita në vallën e madhe politike kombëtare, pikërisht nga 24 shtatori. Pastaj, duke parë shifrat, do të jetë më e thjesht për të analizuar se si mund të konfigurohet kjo pjesë e rëndësishme e politikës shqiptare. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.